إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. Falendrimet dhe lavdrimet ja kushtojmë Allahut subhanahu wa ta'ala, ati ja drejtojmë, prej tij kërkojmë që të na e falë mëkatet tona dhe të na udhëzojë në rrugën e tij. Lavdia dhe bekimi i Allahut azza wa jall qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberin e Allahut të fundit, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ecin në rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Hadithi i radhës të nderuar vëllezër është një hadith të cilin e ka shënuar Imam Muslimi rahimahullahu taala. Si zakonisht, domethënë ne në këto mezhlise përmendim një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka përmend dy punë. Dhe pastaj e komentojmë atë hadith. Do thonë se cili hadith deri më tani, thonë kjo është mezhlisi i 6, nëse s'gabon. Në se cilin hadith, më thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend dy gjëra, dy cilësi, dy virtyte ose dy, më thonë, punë të cilat duhet të mos i bëjmë. Pa marrë parasysh kryesore ajo emruesi i përbashkët e këtyre haditheve është, më thonë, me mësu ka dy gjëra. Dietarët i kanë veçuar me libra të veçantë këto hadithe për me i mbajt mend. Ka libra të tjerë të hadithit që i kanë përmend nga 3 cilësi të ndryshme për shembull, ato hadithe në të cilat janë përmend 3 gjëra, ose ka 4, ose ka 5 e kështu me radhë. Qëllimi i ndarjes së haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në këtë formë është për mu mbajt mend më lehtë. Prandaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka përmend numra në për hadithe, ruhuni prej 7 gjunaheve më shkatruese, ato nuk janë vetëm 7, ato janë shumë më tepër. Mirë po i ka përmend 7 për me mujt, më thonë, me i mbajt mend që ato këshilla që i ka pas në ndërmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vëmsu sahabeve. Sot, cili hadith është në radhë? Është një hadith të cilin Imam Muslimi e transmeton prej Abdullah ibn Omerit radiallahu anhu, i cili shkon me vizitu një tabi'i. Ki tabi'ini quhet Ibn Amir, ka qenë vali përgjegjës i Basrës. Edhe smuhet, shkon Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu ta vizitoje, sa është shumë mirë me vizitu një smut, apo? Edhe kur shkon taj, mirë po kisi ka pas punë të mirë me më thonë, nuk ka qenë i drejt si guvernator të themi ati vendit, më thonë sa kon shumë i drejt, ka bon do me thonë dogabime në raporte me njerëzit. Edhe Ibn Amiri kur e shah Abdullah ibn Omerin që ka ardhur me vizitu, i thot, i bëho qefi, i thot, aman lute Allahun për mu, lutu për mu. Sa Abdullah ibn Omeri, kush është Abdullah ibn Omeri? Një prej dietarëve të sahabeve radiallahu anhum ejmain, një shok shumë i dalluar i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, megjithëse është prej kategorisë, më thon prej gjeneratës së sahabëve të ri, megjithatë më thon ka qenë shumë i dalluar djali i Hazreti Omerit, më thon në diturinë e tij, në devotshmërinë e tij, më thon dhe në punët e tij të mira. Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu çka i thot Ibn Amirit? I thot: "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam." Çash kur i tha i ban dua për mu, ki tha e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: La tuqbalu salatun bi ghayri tuhur wala sadaqatun min ghulul. Tha e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Nuk pranohet namazi pa abdes, pa pastrim, e as nuk pranohet sadakaja nga pasuria që është fitu me mashtrim. E ti je kon vali i Basrës, i tha.
edhe në me thonë mashtrimi ka qenë pjesë e në me thonë punëve tuja. Prandaj Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu nuk pranon me bo dua për këtë. E tash thonë djetarët mirë, nëse dikush bën një gjuna, nëse dikush bën një gabim, a nuk banë me bon lutje për ta? A është ndaluar me e lutë Allahun azza wa jall që Allahu ta fale, ta udhëzoje, t'ja pastroje gabimet? Jo, nuk është e ndaluar. Për arsye se, siç thot Imam Neveviu në komentimin e Sahihul Muslimit, Imam Neveviu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë transmetime ka se është lut për mushrik që Allahu t'i udhëzoje. Edhe kjo normalisht o konë dobit mushrikve, apo se ti mu lut për dika në është mirën tënde, sigurisht. Më thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo për gjuna qartë, është lut për një numër të madh të mushrikve që Allahu azza wa jall ti fale dhe ti udhëzoje, apo? Allahu azza wa jall ti bëj hidajet. Dhe gjithashtu gjeneratat e para të muslimanëve, thot Imam Neveviu, dhe musliman deri sot tek kësaj dite, fletaj për shekullin e 6 të hijretit kur ka jetu, vazhdimisht janë lut për gjuna qartë. E pse Abdullah ibn Omeri radiallahu anhu nuk u lut për Ibn Amirin? Thon, një shpjegim i dietarëve është se Abdullah ibn Omeri deshti mi atërheq vërejtjen atij. Mi i thonë se ti përderisa mirësh me kësi punë, përderisa bën kësi mashtrime, përderisa, do të thonë, nuk përqendrohesh në rrugën e drejtë Allahun subhanahu wa taala, unë për ti dua nuk bëj. Dhe ka dhe njëherë, do të thonë, kjo është ilaç. Se parimisht lejohet ti mu lut për gjunaqarin, që Allahu azza wa jall ta fole. Ta fale, Allahu azza wa jall ta udhëzojë, Allahu azza wa jall, do të thonë, ta drejtoj në udhën e drejtë, ta përqendroj në rrugën e drejtë, ta ruje prej fitneve të ndryshme të dyshimeve, apo prej fitneve të ndryshme të epsheve të ndryshme. Mira ma nëse je autoritet dhe ki mundësi dikuj me atërheq vërejtjen në këtë mënyrë, atër është mirë me vepru si Abdullah ibn Omeri radiallahu anhuma. Më thonë, nëse ki autoritet të dikush edhe kërkohet prej te që me atërheq vërejtjen, atër është mirë, do me thonë, ka dhe njëherë mu të regu, më thonë, i ashpër me gjunaqarin në mënyrë që, se kjo do me thonë, se krejt Kur'anit të ndëruar vlezër, krejt fjalët e Allahut azza wa jall dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose na inkurajojnë, ose na friksojnë. Dhe, më thonë, inkurajimi dhe friksimi, inkurajimi për me fitu xhenetin dhe friksimi nga zjarmi i xhenemit janë metodat të Davedit, janë metodat të Kur'anit. Allahu azza wa jall ose na tregon çfarë shpërblime kemi me fitu, ose na tregon se çfarë dënimi kanë me marr ata të cilët nuk respektojnë fjalën e Allahut azza wa jall dhe nuk respektojnë dinin e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj kështu është edhe puna e Davedxhiut, është puna e hoxhës, është puna e muslimanit. Me thonë, ka dhe njëherë të dikush ban dobi, do me thonë ta friksojmë, a do njëherë dikan duhet ta inkurajojmë, ti folim veç për atën se çka e presin të mirat. Me thonë, nëse e fal namaz, nëse agjeron, nëse është i drejt, nëse është i sinqert, nëse është i dobishëm, duhet mi tregu vetëm këtë aspekt, do me thonë të fesë dikujt në mënyrë që të udhëzohet. Dhe kjo, do me thonë, varësisht prej njëri, prandaj një prej kushteve për me i thirr njerëzit, një prej kushteve që duhet ta plotsoj Davedxhiu për me i thirr të tjerët në fenë Allahut subhanahu wa taala, është me ditë se ka është duke e bë Davet. Me ditë se kujt i fol. Kush është ki? Më thonë, cila është rruga më e mirë dhe më e përshtatshme për me mri deri te zemra e tij. Më thonë, me e qelë zemrën e tij, edhe mja bon të dashur hidajetin, udhëzimin, fjalën Allahu dhe fenë Allahu subhanahu wa taala në përgjithësi. Se o qoftë, në këtë hadith, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se namazi pa abdes nuk pranohet. Namazi pa abdes nuk pranohet, sepse është, do me thonë, një shart prej sharteve të namazit. Do me thonë, ato që i themi ne, që i kemi mësuar, do me thonë, çish duke qenë vegjël, për atyre 6 sharteve, do me thonë, para se me hin namaz, është me pas abdest. Dhe këtë, do me thonë, nuk ka khilaf mesin e muslimanëve.
Te krejt musliman, dhe me thonë, si që thonë djetartë, dhe me thonë, ka ixhma se namazi pa abdest, dhe me thonë, nuk pranohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Me gjithë se tema jonë dhe të flasim pak për kabulin, për pranimin e veprave të Allahu subhanahu wa ta'ala, vetëm një spjegim të shkurtër këtyre fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai i cili e fal namazin pa abdest, me vetdia, qëllimisht, më thonë, ka bën një gjuna shumë të madh. Po te medhhebi Hanefi, më thonë dietarët e medhhebit Hanefi, Allahu i mëshiroft, këtë e konsiderojnë kufër, dalje prej fesë. Për arsye se ai i cili qëllimisht falet pa abdest, më thonë, e konsiderojnë sikurse ai i cili tallet me fenë Allahut subhanahu wa taala. Kurse tallja me fenë Allahut subhanahu wa taala, më thonë e dini shumë mirë se me lujt me bën hajgare me fenë Allahut azza wa jall, me diçka prej fesë Allahut subhanahu wa taala del prej dinit. E faljen pa abdest të dietarët e kanë kushtu, e kanë konsideruar domethënë si kufër i madh, megjithse më mirë, më e drejta është me bë kështu shpjegimin. Nëse dikush në thonë falet pa abdest dhe ka për qëllim talljen me fenë Allahut azza wa jall, atëherë sigurisht që ajo është një gjuna i madh. Për sa i përket sejdës tilave, sejdës tilavetit dhe sejdës shukrit, falënderimit, apo? Këtu ka khilaf, ka mos pajtim në mesin e dietarëve, sa është patjetër, thonë me marr abdest. Një numër i madh i dietarëve thonë se kur të bësh sejdë tilave, sikur sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyah, Ibn Qayyim dhe shumë dietarë të tjerë, prej bashkëkohorëve, edhe Sheikhu Themini, edhe Sheikh Ibn Bazi, edhe Sheikh Xhembrini, thonë se nuk është patjetër me pas abdest për me bë sejdë tilave, dhe nuk është patjetër me pas abdest për me bë sejdë të shukr. Sejdë të shukr, më thonë e dini, kur do me falendëru Allahun subhanahu wa taala, kur ndodh një e mirë, dëgjon një lajm të mirë, ndodh diçka ty apo familjes tënde apo të dashurve tu një e mirë, mundesh me bën sejdë dhe nuk është patjetër me pas abdest, sepse ajo nuk konsiderohet domethënë namaz. A për sa i përket namazeve, qoftë namazi nafile, qoftë namazi fars, qoftë namazi xhenazës, tu duhet më thonë patjetër me marr abdest. E tash, këto dy punë që i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë hadith, se namazi nuk pranohet pa abdest dhe sadakaja nuk pranohet nga pasuria që nuk është halal. Këto neve na shtin me mendu për pranimin e veprave tona, sepse qëllimi o vëllezër, pse ne punojmë, falemi, agjerojmë, është që ta gjejmë rezultatin e kësaj që ne e punojmë te Allahu subhanahu wa taala. Është kabulli apo? Para mendoni, Ibrahimi alayhi salam bashkë me Ismailin e sam, kur e ngriti muret e Qabës mbi themelet, të cilat veç ekzistonin sipas disa dietarëve. Çka thoshte? Wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kur Ibrahimi dhe Ismaili ngritnin muret e Qabës, u lutshin me diçka. Çka thoshin? Rabbana taqabbal minna. O Zoti in, bane kabul për nesh këtë punë. Innaka antas samiul alim, vërtet ti o Zot gjithçka dëgjon dhe gjithçka di. Disa dietar për gjeneratave të para të muslimanëve, kur lexonin këtë ajet kuranor në surën Bekare, që është në fund të gjuzit parë të surës Bekare, ndaleshin dhe qanin. Thoshin subhanallah, Ibrahimi a.s. që ka qenë dhe me thonë më i dashur i Allahut. Wattakhadha Allahu Ibrahime khalila. Allahu subhanahu wa taala e ka pas Ibrahimin a.s. më të dashurin e tij, më të zgjedhurin e krejt pejgamberëve, së bashku me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë pune ka qenë duke bën? Ka qenë duke ndërtuar Qabën, shtëpinë, më thonë në vendin më të dashur të Allahu subhanahu wa taala, xhamin më të vlefshme të Allahu subhanahu wa taala. Prap, me gjithë këtë, ka pas frikë për Allahut azza wa jall, se kjo puna do i pranohet, a do t'i bëhet kabul, apo do t'i bëhet kabul kjo punë. Ajo që ne duhet preokupohemi është
që punë t'i bëjmë, më thonë ibadetin ton, ta bëjmë në mënyrën më të mirë. Mirë po asnjëherë të mos na kape, më thonë, në vetë pëlqimi, mendje madhësia, se mashallah, do me thonë, ne e bënëm punën edhe jemi rahat. Kjo nuk është në përputhshmëri me ato që na mëson Kur'ani i Allahu subhanahu wa taala. Për arsye se në Kur'an, do me thonë, potencohet, do me thonë, shumë ajo se njerëzit, do me thonë, bëjnë ibadet dhe i friksohen Allahu subhanahu wa taala. Njerëzit, do me thonë, bëjnë punë shumë të mira dhe prapë kanë frikë për Allahu subhanahu wa taala. Për arsye se ibadetxhiu jeton, më thonë, ndërmjet shpresës edhe frikës. Asnjëherë nuk është i sigurt, më thonë, se e ka bë atë më të mirën që duhet dhe sa i ka shpëtu. Nëse ne nuk jetojmë vazhdimisht mes frikës edhe shpresës të Allahu subhanahu wa taala, që janë shtyllat kryesore të ibadetit. Nuk ka ibadet të mirëfillt, nuk ka ibadet, në me thonë, tamam si duhet, nësa ibadet nuk bëhet me frikë të thellë ndaj Allahut, ama dhe me shpresë të fortë dhe të fuqishme se Allahu subhanahu wa taala atë vepër do të na i pranoj. Me thonë, duhet me pas edhe shpresë të madhe të Allahu subhanahu wa taala dhe edhe frikë të madhe për Allahu subhanahu wa taala, dhe kjo neve na mba, do të thonë, në siratul mustaqim. Nëse shpresat i kemi shumë dhoja, kemi pak frikë, do të thonë, kjo jep guxim njeriu që të bëjë gjunahe. Nëse ka njeri shumë frikë dhe nuk ka shpresë të Allahu subhanahu wa taala, edhe kjo do të thonë e shtin që mos me punu për arsye se ai s'ka shpresë se do shpëtoje. Ai ki pa për shembull disa njerëz të cilët kanë arrit një moshë caktuar, bamaki edhe janë plak duke bën gjunahe, dhe kur ju thuhet atyre me mu pendu te Allahu subhanahu wa taala, do të thonë ai fillon dhe qeshet dhe thonë nuk e konsideron veten, më thonë, nuk e zë veten se ka mundësi që Allahu azza wa jall më ia pranu atij pendim. I thon falëve, ja, thotë, unë nuk falem, unë i kam bë këtë punë tek xhia. Më thonë, ky njeri i cili ka vetëm kësi mendime, kësi ndjenja, thonë që ka vetëm frikë, më thonë, nuk ka mundësi me punu. Prandaj dietarët, edhe kjo, më thonë, është në praktikë ashtu. Një njeri i cili ka vetëm frikë për Allahu subhanahu wa taala, nuk mundesh me e gjetë të punu. Një njeri i cili ka vetëm shpresë te Allahu subhanahu wa taala, nuk mundesh me gjetë të bën punë të mira. Se thot, hajde se Allahu i fal, Allahu nuk është zor për neve, me u fal, Allahu azza jall nuk ka nevojë që ne të bëjmë punë të mira. Jo. Ne duhet të jetojmë, në me thonë, ndërmjet frikës edhe shpresës, nëse dëshirojmë të qëndrojmë në siratul mustaqim. Nëse dëshirojmë të qëndrojmë në rrugë të drejtë, sepse kjo, prandaj edhe Allahu subhanahu wa taala i ka bë, në me thonë, shtyllat kryesore të ibadetit, frikën edhe shpresën. Nëse dikush nuk interesohet për punët e tija, dhe bëhen kabul të Allahu subhanahu wa taala, apo jo. Nëse dikush faktikisht nuk i kushton rëndësi kësaj, paramendoni, Allahu na rujt, me thonë, ditën e kiametit, kur të dalim përpara Allahu subhanahu wa taala dhe kur të peshohen punët e tona që i kemi punu. Nëse nuk e kemi plotsu kushtet në bazë të cilave Allahu azza jall i pranon veprat, atëherë ato punë ka mundësi, dhe me thonë, që të bëhen hi e pluhur. Nëse ne nuk preokupohemi, dhe me thonë, që vepra jonë të pranohet Allahu subhanahu wa taala, duke i plotsu disa kushtet të cilat do të i përmendi pak më pas, ato vepra ka mundësi që dikush prej njerëzve t'i gjej hi e pluhur. Thot Allahu subhanahu wa taala, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dhe punët që na e ofruan disa prej njerëzve, më thonë, i bam hi e pluhur, thot Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, për mos me na u bë punët e tona hi e pluhur, duhet t'i plotësojmë disa kushte të përgjithshme. Ka kushte të veçanta, për shembull namazi, agjerimi, zakati, ka kushtet e veta, më thonë, që janë të sqaruara në për librat e fikut. A punët e tona si besimtar, më thonë, në përgjithësi aktiviteti i besimtarit për qeni pranum të Allahu subhanahu wa taala, duhet me i plotësu, më thonë, disa kushte. Kushti i parë është që të besojmë, të jemi musliman,
Përndryshe asnjë vepër nuk bëhet kabull te Allahu subhanahu wa taala. Edhe në qoftë se i bën domethënë të mirat e krejt dunjas. Nëse je humanisti më i madh, nëse domethënë ju ke ndihmu të varfërve nëpër botë, nëse ke bën ndonjë punë që domethënë mund të jetë ajo punë e mirë, ama pa e pas themelin e besimit, domethënë ato vepra nuk vlejnë asgjë te Allahu subhanahu wa taala. Thot Allahu i madhruar: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Kush kërkon fe tjetër përveç Islamit, ati nuk i pranohet, nuk i bëhet kabull, kurse në ditën e ahiretit do të jetë prej të humburve. Kurse ditën e ahiretit do të jetë prej të humburve. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun." Ata që bëjnë kufër mas imanit dhe pastaj e shtojnë kufrin, e shtojnë edhe më tepër mes mosbesimin, taubja e tyre, pendimi i tyre nuk do të pranohet dhe ata janë të devijuar. Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar, thot Allahu subhanahu wa taala në surën Al-Imran, ata që kanë bë kufër dhe vdesin në kufër, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala iftada bih. Ati s'do t'i pranohet edhe sikur ta kishte dhënë sa bota, domethënë sikur të kishte dhënë lëmosh, domethënë prej arit, sa bota, sa krejt toka, me pas shpenzu pasurinë e tyre, altanin e tyre, domethënë për ndonjë punë të mirë, nuk do të pranohet për tyre. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wala iftada bih. Ulaika ashabun nari wa ma lahum min nasirin. Këta janë banorët e zjarrit dhe nuk ka për këta kush ju ndihmon. Me pranu Allahu subhanahu wa taala një punë prej teje, domethënë është një vepër që ne nuk e dim. Prandaj thon dietar për rahmetit Allahu subhanahu wa taala se nuk na ka kallëzuar ne ai pranon apo nuk i pranon veprat tona. Mirë po, si ka thonë Ebu Derdaja radiallahu anhu, me ditë se veç një namaz ma pranon Allahu subhanahu wa taala, do të kisha qenë prej njerëzve më të lumtur. Pse? Se Allahu subhanahu wa taala ka përmend Kur'an, innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allahu azza wa jalla pranon prej atyre që kanë frikë Allahun, prej atyre që kanë takvallëk, prej atyre të cilët janë të devotshëm. Allahu subhanahu wa taala nuk i pranon veprat e secilit. Me thonë, një prej kushteve që ti, me thonë, për mu pranu një vepër e jotja të Allahu subhanahu wa taala, një prej atyre kushteve është që ti me pas frikë për Allahu azza wa jall, me pas frikë për zjarmit xhehenemit. Do nuk është një vepër që e bën edhe si do të dikush le ta pranoj ose jo. Ti duhesh me pas devotshmëri, duhesh me pas frikë për Allahu subhanahu wa taala, në mënyrë që Allahu azza wa jall pastaj domethënë me pranu veprën tënde. Prandaj tregohet për Sulejmanin alayhis salam, nuk është hadith, po është ether, që e përmendin dietarët në libra. Tregohet se domethënë ka qenë duke fluturu. Domethënë e dini se Sulejmani alayhis salam e ka pas nën kontrollin e tij erën. Edhe ka qenë duke fluturu domethënë me një sexhade dhe me erë. Dhe e sheh atë një bujk i cili qon duke punu tokën. Thot subhanallahu, sa të mira familjes së Davudit ju ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Edhe Davudi alayhis salam zbret, thonë kjo mundet me qenë prej israeliatëve, vetëm se e përmendit dietar, do të thonë nuk është diçka do të thonë e ndaluar për me transmetu. Zbret Davudi alayhis salam dhe i thot këtij bujkut, i thot vallahi, thot me ta pranu Allahu azza wa jall vetëm një tasbih, thuajti subhanallah një herë, është më e mirë se sa krejt dunjaja dhe çka kanë. Pse është më e mirë se krejt dunjaja dhe çka kanë? Për arsye se me ta pranu Allahu azza wa jall një vepër, kjo është garancë se ti je prej të devotshmive. A nëse je prej të devotshmive, për atyre që i kanë frikë Allahun azza wa jall, krejt ajetet e Kuranit tregojnë se xheneti, shpëtimi, rahatia, mirësia, begatia janë për këta që janë devotshëm. Uiddat lil muttaqin. Xheneti është përgatitur për të devotshmit. Nëse ti të pranohet një vepër prej Allahut subhanahu wa taala, atë kjo është një argument se ti je prej të shpëtuarve, prej atyre të cilët do të fitojnë xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Kushti i dytë i përgjithshëm për me na u pranu veprat, për me na u bë kabull veprat e Allahut subhanahu wa taala, është sinqeriteti.
do të thonë është sinqeriteti, ikhlasi. Do të thonë atë vepër ta bëjmë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Nëse një punë kur e bëjmë na përzihet pak në jetë, kemi diçka ndonjë interes tjetër përveç adhurimit të Allahut subhanahu wa taala, për flas për punët e ibadetit. Allahu subhanahu wa taala nuk e pranon atë vepër. Nëse dikush do të thonë falet, agjeron, banda vet, do të thonë për emër, jo për hir të Allahut subhanahu wa taala, ose ka ndonjë qëllim tjetër që do të thonë e njollos niyetin e pastër, sinqeritetin i cili në gjuhën arabe quhet ikhlas, që do thotë çeltërsi, do të thonë çeltërsi e niyetit. Mos me synu askënd tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu subhanahu wa taala në hadith qudsi, ana aghna ash-shuraka'i 'an ash-shirk. Unë jam i më i pa nevojshmi për ortak. Ka dhe krijesa që s'kan nevojë për ortak, apo? Ka dikush thotë unë s'kam nevojë për ortak. Megjithatë është krijesë. Prap ndonjë punë mund t'i paraqitet se ka nevojë për diçka tjetër, veç më i pa nevojshmi për ortak është Allahu subhanahu wa taala, i cili në mënyrë absolute s'ka nevojë për askënd. Prandaj s'ka nevojë që ti ibadetin tan, namazin tan, punën tan të mirë, sadakajen, çfarë do qoftë diçka që bën të mirë. Do thonë ta synosh edhe Allahun azza wa jall, edhe me fitudin e sevape, edhe me pas ndonjë interes tjetër. Jo. Kjo vepër do të thonë është e njollosur, është e ndotur, është i prish, do të thonë ikhlasi i kësaj veprës. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala hadith kusi ana aghna ash-shuraka yani shirk. Un jam më i panevojshmi për ortak. فمن عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. Kush e bën një punë dhe ma shoqëron mua në jetën e tij dikan tjetër, e braktisi edhe ata edhe shirkun e tij. Taraktuhu wa shirka. Nuk pranohet Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Allahu subhanahu wa taala ka thënë në fund surës Kahf, "Faman kana yarju liqa'a rabbih", kush preson që takohet me Allahun azza wajal, falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Le të bëje punë të mira. Kush preson takohet me Allahun, le të bëje punë të mira dhe të mos i bëje shirk Allahut azza wajal. Punë e mirë është ajo punë e cila është vetëm për Allah. Nuk është punë e mirë nëse gjykojmë vetëm për jashtë, duket se është e mirë. Nëse niyeti nuk është për Allah, ajo është punë e keqe. Ajo është punë e njollosur, ajo nuk ka sevape, kur gjon nuk ka për asaj pune. Prandaj kush synon takoj Allahun azza wajal, le të bëj punë të mira, që nën kupton le të bëj sinqerisht për Allahun subhanahu wa taala dhe askënd Allahu azza wajal mos ja shoqëroj. Tregohet një tregim interesant për një mbret, i cili kishte vendos me ndërtu një xhami të madhe. Edhe me vendu emrin e vet, më thonë sikur se ndërtuesja e xhamie. Ama i kishte urdhëruar krejt banorët atij vendit, i kishte urdhëruar që askush mos me shku me ndihmu diçka, vetëm kishte dashur me bë prej fillimit deri në barim, me punëtor, me material, me krejt, do të thonë vetëm ajtave. Dhe kishte dhënë urdhër. Edhe fillon puna, punohet, më thonë një kohë gjatë, një natë prej netëve bie me fletë. Edhe e sheh një ëndër sikur një melaçe zbret prej qiellit, dhe aty ku e ka shkruajt emrin e tij, do të thonë himje te porta e xhamis, ajo melaçe shkon e fshin emrin e tij edhe e shkruan emrin e një gruas. Edhe subhanallah i del xhumi, i trishtun boll, kur zgjohet çka me bëm, shpejt i urdhnon ata, thot çka puna si ato ushtarteve që ka pas, si shkon puna e xhamis mbik natës, mirë thënë ato këtë, shkojni shpejt, shikojni, thot a është emri im aty, i shkrytëm, edhe ato shkojnë, kur shkojnë, emri është aty, emri mbretit. Edhe nëse ka përcene. Një natë tjetër e njëjta ëndër. Një melaçe sikur të zbret prej qiellit, edhe shkon i afshin dhe me thonë emrin tjetër dhe e shkruan emrin e një gruas. Çashtu prapa e qof, subhanallah, shka është kjo punë, shpejt, urdhënat, shkon ushtarët ato punëtorët e vet. Shkojnë kishin i bahash emri Alati, sa është kur shkojnë ato Alati, është emri.
E kështu i përsëritet ëndra dhe herën e tretë. Herën e tretë, kur e shkruan, kur ja fshin emrin, e ma mend emrin e kujt. Domethënë i ja shkruan ajo me lagje. Edhe zgjohet edhe shkon emri është aty. Urdhnon me lip, domethënë kush është ajo grua me atë emër, sebeb që ai mbreti aty vendit ka dhënë urdhën që mos më ndihmu kurkush. Këtë xhami kam gjefun e vet me bën. Kret, domethënë edhe me shkuën emër tem normal. Edhe kur e gjen, çka më pa një plak. Një grua plak e varfër, edhe e bim përpara mbretit dhe tu dridh ashtu. Thot kallzo, thot pse, thot ke ndihmua, dashun në urdhën që kjo xhami më bën veç unë kam qef me bën. Thot o mbret, thot unë si më shef, thot unë jam plak, thot pare s'kam. Nuk kam. Edhe nuk kam mundësi që unë e ti me të kundërshtu, s'kam ku një farë arsye ti me të kundërshtu. Nuk kam ndihmu, thot kur gjon, thot përveç, çka thot përveç? Por nuk e di, thot nuk është punë, thot aja di. Kallzo, thot çka ki bë, posh Zotin i ban be, billahi alejki, thot betohem në Allahun, kallzo, thot a ki bën një punë diçka. Se ki tash mbreti e merve se ajo ka bën diçka shumë vlefshme. Jo, thot veç një ditë derisa ato punëtorët kanë mbajt me kafshat e tyre, kanë mbajt materialin për me ndërtu xhamin, afër murit aty e kishin lidh një kafsh që kanë punu tërë ditën me ta, e kanë lidh për muri, edhe ajo kafsha ishte lidh edhe duke me pi ujë. Mirë pa atejnën e ujit e kishte pak ma larg, smujke. Thot unë kur e pash shkova, ti ndihmoja, di fise bilillah, ja afrova atejnën edhe ka pi ujë ajo kafsha. Kafsha me cilën është bëjt materiali dhe është ndërtu xhamia. Edhe mbreti e kupton. E mora vesh. Thot ti qatë punë të vogël e ki bën sinqerisht për Allahun azza xal. Edhe Allahu ta ka pranuar. A thot unë këtë punë të madhe e kum bën për më mashujt e emrin atij. Prandaj urdhnon punëtorët e vet, thot fshini emrin tim edhe shkruajini emrin e kësaj plakës. Do thon kjo është tregim, është hiqaje, mirë po është shumë domethënës. Se pak punë me sinqeritet është e madhe te Allahu azza xal. Ama shumë punë ti mundesh me ndërtu qendra, xhamit e dynjas, medreset e dynjas, jetimorët e dynjas, mundesh me ndërtu shumë, mundesh me dhënë miliona e miliarda. Ajo është shumë të njerëzit, mirë po të Allahu azza wa xal është asgjë. Nuk peshon kur një sent. Prandaj Allahu subhanahu wa taala nuk ka nevojë për veprat tona nëse ne synojmë bashkë me Allahun edhe diçka tjetër. Nuk ka nevojë. Nuk i pranon Allahu. Taraktuhu wa shirka. E lë ata dhe shirkun e tij. Një kusht tjetër i përgjithshëm o vëllezër për mu bon kabull veprat e tona te Allahu subhanahu wa taala është me qenë në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ne, mund ta bëjmë sinqerisht një punë, mirë po jo çashtu si ka kërkuar Allahu azza wa xal. Jo çashtu si ka kërkuar Allahu subhanahu wa taala. Nuk pranohet ajo vepër. Ne nuk mund as namazin, as agjerimin, as zakatin, as punët e mira, as fen përgjithësi, as besimin, nuk mund ta praktikojmë ashtu si na kandet neve. Ashtu si kemi qef ne. Këtë njerë falmi, këtë njerë falmi pak ma shkur. Jo, duhet të respektojmë rregullat e fesë. Qashtu si këna kam mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për ndryshe, ai që ban punë, domethënë, jo në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit dhe jo me sinqeritet, thotë Ibn Kaimi është sigur se një udhëtar i cili atë strajcën e vet, atë fesën e vet të udhimit, nozullin me cilin ai, i ka ato sendet elementare që i nevojiten për udhim, ai që i bën domethënë punë jo në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit dhe jo me sinqeritet, është sikur një njeri, sikur një udhëtar i cili mush me zallë, mush me rër, domethënë torbën e tij, strajcën e tij, edhe domethënë ata e randojnë shumë, se rëra është e randa, mirë po kur gjos përfiton për asaj. Prandaj ne, duhet të kujdesemi, shumë të kujdesemi që të qëndrojmë në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur bëjmë ibadet, edhe kur falemi, edhe kur bëjmë dhikr, edhe kur gëzohemi, edhe kur pikëllohemi, ti respektojmë detyrat tona si musliman
më thonë, ti bëjmë në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këtë mënyrë Allahu xhel do, se si doj Allahu subhanahu wa taala ti bën kabul, më thonë, veprat, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala kur Allahu ta doj, më thonë, një njeri e thirr Xhibrilin, thotë Allah, unë e du filonin, duaj edhe ti. Pastaj Xhibrili i thirr melaçet në qiell, thotë Allahu e do filonin, duajeni edhe ju, dhe thotë fayudau lahu alqabulu fil ard. Ai njeri është, më thonë, i pranuar tek njerëzit. Është i pranuar pse? Se do Allahu subhanahu wa taala. Asi të doj Allahu subhanahu wa taala, si të doj Allahu subhanahu wa taala, atëherë ti fal gjunahet dhe ti pranon veprat e mira, siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala në surën Nisa, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Thuaj, nëse doni Allahun, më pasoni mua. Domethënë kushti për me tregu se ne dojmë Allahun subhanahu wa taala është me pasu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Çka ndodh? Çka ndodh pastaj? Yuhibbukumullah. Allahu ju do. Wa yaghfir lakum dhunubakum. Edhe Allahu subhanahu wa taala u fal gjunahet, wallahu ghafurur rahim. Dhe Allahu subhanahu wa taala është falës dhe mëshirues. Do të thonë me dasht Allahu subhanahu wa taala, do të thonë me ti pranu veprat. Kjo është kuptimi. Nëse do Allah, prandaj dietarët e vjetër kanë thonë, nuk është puna ti me dasht Allah, puna është Allahu me dasht ti. Se këtë pretendojnë se Allahun e dojmë. Edhe fe tjera, apo? E dojnë Zotin? Shumë, apo? Mira, më nuk kjo puna është Allahu me dasht ti. E ti nuk mund të arrish dashurinë Allahut azza xal. Nuk mundesh me mri me dasht Allahu subhanahu taala pa hec vijës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një kusht tjetër i përgjithshëm e përmenda pak më herët është takvallahu, është devotshmëria. Sepse Allahu subhanahu më thon për mi bë kabul Allahu azza xal veprat tona. Është devotshmëria, me pas frikë Allahun azza xal, mi u tut xhenemit, mi u tut gjunahave, me pas frikë mi shkel kufit Allahut azza xal. Më thon, nëse në zemrën tënde e ki këtë ndjenjë të devotshmërisë, atëherë kjo është një prej sebepeve që Allahu azza xal më i pranu veprat me të bë kabul veprat, si thot Allahu subhanahu wa taala, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allahu subhanahu wa taala ju ban kabul veprat atyre të cilët janë të devotshëm. Një kusht i pestë është bamirësia ndaj prindërve. Është e veçuar bamirësia ndaj prindërve, o vëllezër, mas tauhidit, mas besimit. Nuk mundesh me gjetë ndonjë punë të rëndësishme që t'i fal gjunahet ose që t'jep sevape për me fitu xhenetin sikur se bamirësia ndaj prindërve. Ka raste mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vjen dikush te sahabët dhe thot se ka bërë gabimet më, ka bën vrasje. Edhe sahabët s'din me i thon çfarë përgjigje, sa është pejgamberi sa. Ai ka ardhur të atakojë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Muslimani po se ka atakuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sahabët thonë, ju thonë sahabët këtij njeriu i thonë, shko, a ki prindër? Po, shko sillu mirë me prindrit për arsye se nuk dim dini punë që i fshin edhe gjunahet e mëdha, sikurse bamirësia ndaj prindërve. Prandaj kush ka prindër, le ta shfrytëzoje që këtë shans për me fitu razin e Allahut azza wa xal. Le ta shfrytëzoje që këtë shans për me fitu razillëkun, më thonë kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa wassayna al-insana biwalidayhi ihsana." Njeriu ne kemi porositur thot Allahu azza wa xal që ndaj prindërve të jetë bamirës. Hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karha. Nana e tij e ka bajt me vështirësi dhe e ka lind me vështirësi. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, më thonë shtatzania dhe gjithëdhënia kanë zgjat 30 muaj thot Allahu azza wa xal, hatta idha balagha ashuddahu, derisa njeriu tritet, bëhet i fortë, wa balagha 40 sanatan, dhe ti arri 40 vjet, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kjo është në surën Ahqaf, derisa njeriu i ban 40 vjet, se 40 vjeçi është kulminacioni i pjekurisë. 40 vjeçi është kulminacioni i pjekurisë. Derisa njeriu të arrijë këtë moshë dhe thot, o Zoti jam, më mundso që unë të falenderoj ti për nimetet që më ke dhënë. Dhe nimetet që u ke dhënë të mira, që u ke dhënë prindërve të mi, dhe më mundso që të bëj punë të mira me të cilat ti do të jesh i kënaqur, dhe më përmirëso mua, familjen teme, unë e pendohem te ti dhe unë jam prej muslimanëve. Mas kësaj çka thot Allahu azza wa xal? Thot Allahu subhanahu wa taala, ulaika alladhina nataqabbalu
anhum ahsana ma amilu. Ne i pranojmë në mënyrën më të mirë punët e çekteve, të cilët, do me thonë, sillen mirë me prind. Do thonë, disa ajete më poshtë të surës Ahkaf, me thonë, për njeriun i cili ka sjellje të mirë ndaj prindve, thot Allahu subhanahu wa taala, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Këta janë ata për të cilëve u bëjmë kabull, u pranojmë veprat në mënyrën më të mirë, wa natajawazu an sayyi'atihim wa afalim gjunahet fi ashabil janna, do të thonë i bëjmë bashkë me banorët e xhenetit, wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun. Kjo është premtimi i vërtet që ata do të thonë e kanë marrë më herët si premtim. Gjithashtu do të thonë një sebeb për me na e bën kabull Allahu subhanahu wa taala veprat është mu kujdes për kohën dhe rëndësinë e veprës. Se këshire Allahu azza wa jall për me ta bën kabull një vepër, ti duhesh me shku një herë me i bën ato që janë patjetërsueshme. Si ka thonë Omeri radiallahu anhu, i ka thonë, Allahu azza wa jall nuk ta pranon nafilen pa e fal farzin. Apo, do të thonë duhet me shiku rëndësinë, se ti nëse nuk e respekton këtë rënditje, do të thonë punë elementare një herë, të patjetërsueshme për me bet, do të thonë me besu, me fal namazin, pastaj me shiku me bën dhikr. Do të thonë ai paset e ne për shembull e kanë dëgjuar se me thon la ilaha illallah, çelimi të tauhidin, do të thonë duhet me bëni një tesbih, do të me bën tesbih. Namazi ku e kije? Kërkon namazin. Do të thonë ti badjava ban tesbih. Nuk Allahu azza wa jall nuk i pranon veprat nafile pa i pastruti punë me farzet. Prandaj është më rëndësishme do të thonë respektimi i kësaj renditjes. Se thot Allahu subhanahu hadith kutsi se ka shënuar Buhariu, me thonë wa ma taqarraba ilayya 'abdun bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayh. Robi im nuk më afrohet mua me diçka më dashur tek unë, thot Allahu, se sa me farzet. S'ka, farzi është më i dashur te Allahu se nafila. Pse është më i dashur farzi? Po pse është farz, është detyrim. Allahu zele ka bëu patjetër me bëu besimtarin, sa është punë më e mirë, edhe është më i dashur te Allahu subhanahu wa taala. Dhe njeriu nuk mund të afrohet Allahut me diçka tjetër më të mirë sa me farzat. Mos kujto se ka diçka më të mirë sa farzi që mund t'i drejtohesh Allahut subhanahu wa taala, që mund t'i afrohesh Allahut subhanahu wa taala. Po, ka vepra shumë të mira, ama pastaj një herë punë me obligimet. Me thonë me obligimet, pastaj do të thonë shkon të tjerat veprat që janë vullnetare, sepse respektimi do të thonë i kësaj rëndësisë së veprave që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala është një prej kushteve për me të bëu kabull dhe me të pranuar veprat e Allahu subhanahu wa taala. Dhe kushti i fundit është që mos me na kap vetpëlqimi. Mos me na kap vetpëlqimi, ose mos me si shprehim në Kaimi, mos me pa se ke bën namin e ke bën. Do të thonë me ndonjë vepër. Ai thot mos me pa vetveten në një vepër. Do thonë nëse dikush Allah i na rujt. Nëse e shef dikam se e bën një punë të mirë, edhe e shef se ai, do të thonë ka do të thonë një ndjenjë të vetpëlqimit. Thot unë e bona më mirë s'ka mundësi më mu bë. Amalesh. Dhe faktikisht ti e shef veten sikurse, do të thonë në një farë mënyrë kjo është mburrje ndaj Allahut subhanahu wa taala. Nëse dikush, do të thonë, pas veprave të mira e ndin veten sikurse, do të thonë, i garantum, do të thonë se ka bën një vepër të mirë dhe sa ajo është pranuar te Allahu subhanahu wa taala, do të thonë nuk e ka atë frikën që duhet ta ketë besimtari se mund të mos pranohet ajo vepër. Ibrahimi alayhis salam, do të thonë ka pas frikë për Allahut azza se nuk do t'ia pranoj veprën e tij. Më i dashur i Allahut azza xal. Ibrahimi alayhis salam që është imami, do të thonë imami i tharëve të tauhidit. Çka e ka lutur Allahun azza xal? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. O Zot, ruaj mua dhe fëmijët e mi që mos i adhuroj idhujt. Imami i tauhidit. Ka thënë Allah, ruaj mos bëm adhuruesi i idhujve, unë dhe fëmijët e mi. Do të thonë e kundërta e kësaj, do të thonë është një vetpëlqim që do të thonë prandaj mas ibadeteve çka sunet themi më një herë mas namazit, astaghfirullah. Si ti ban ibadet, ti nuk ban gjuna pse më thon astaghfirullah mas namazit.
Pse me thonë estagfirullah mas namazit? 3 herë mas selamit, duhet me thonë estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah. Pastaj Allahumma anta salam wa minka salam. Ty bëni punë të mirë, pse me kërku falje? Më fal Allah. Sa estagfirullah do me thonë, o Allah më fal. Më fal o Allah, se unë e ket punën teme. Thonë sigurisht ka ndonjë dobësi. Sigurisht nuk mund ta bëjnë në mënyrën më të përsosur. Nuk mund ta bëjnë në mënyrën më të përsosur. Prandaj falem Allah. Edhe mas haxhit, edhe mas agjerimit, edhe mas namazit, edhe zakonisht mas veprave të mira. Allahu Azza wa Jall në fund të jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thon sura Azbrit, sura Nasr, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Në fund e urdhnon të jetës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu Azza wa Jall e urdhnon që pejgamberi të bëjë tasbih, bëjë tasbih, ta madhroj Allahun Azza wa Jall dhe të bëjë istighfar. Të lutet që Allahu Azza wa Jall ta fale me gjithat misionin e madh që ka qenë i stërmbushur me ibadete, me sakrifikime, me punë të mira. Apo? Prapse në fund pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu Azza wa Jall ka mësuar që të kërkojë, prandaj edhe në fund jetës pejgamberit në ruku dhe në sejdë, domthon ka thënë subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, që është sunet me thon ruku dhe në sejdë. Në thonë fund jetës e ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Edhe në ruku dhe në sejdë ka kërku falje për Allahut subhanahu wa taala. Do me thonë, Allahu subhanahu wa taala ka caktuar kushtet përgjithshme këto që i përmenda, po? Islami, sinqeriteti, pasimi i sunetit, devotshmëria, respektimi i prindërve, respektimi i rëndësisë së veprave, apo këto janë kushtet përgjithshme, do të thonë për me na pranu Allahu subhanahu wa taala një veprat tona me të cilat ne lodhim. Po gjithashtu do të thonë veprat e veçanta, sikurse namazi kanë edhe ato kushte të tjera, do të thonë, ato janë kushte që kanë të bëjnë vetëm me disa ibadete, sikurse që është abdesti. E tash, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, namazi pa abdest nuk pranohet dhe sadakaja nga pasuria e vjedh nuk pranohet. Do thonë namazi pa abdest nuk pranohet, namaz nuk është në rregull, nuk është i plotësuar dhe nuk pranohet. Po ka edhe një herë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, përmend për shembull, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush shkon për shembull te fallxhori 40 ditë nuk i pranohet namazi. Ky pranim dallon prej këtij pranimit. Kabullin këtë rast për shembull nëse nuk e plotson abdesin, si ke plotsu kushtet për mu kry një vepër, dhe ajo vepër do të thonë është e pasakt, aspektin e ndërtimit. Kurse ai i cili shkon te fallxhori 40 ditë nuk i pranohet namazi është për qëllim, do thonë që ki kabull i ditë, do thonë edhe këtë mos harroj ta sqaroj, ky kabull i ditë nën kupton se ajo vepër nuk shpërblehet, megjithëse ti duhesh me e bën patjetër. Ose kush pi alkol 40 ditë nuk i pranohet namazi, është një ditë tjetër. Kush pi alkol 40 ditë si pranohet namazi. Kjo s'do me thonë se ai 40 ditë është në pushim, nuk e ka këtë kuptim. Ai 40 ditë dhe falet dhe s'ka hiç shpërblim. Do thonë ka të një herë me fjalën në për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk i bëhet kabul, nën kuptohet se ai duhet me u fal, po s'ka shpërblim, ka dhe një herë nuk bëhet kabul dietarët këtë shpjegojnë këtë, nën kuptohet se ajo vepër nuk i ka plotsu kushtet për mu pranuar te Allahu subhanahu wa taala, sa është do të thonë është e pa plotsuar, është e mangët, sikurse namazi pa abdest. Gjithashtu edhe sadaka, me dhon dikush sadaka, do të thonë për shembull me shku mi u vjedh njerëzve, edhe masane pjative parave me shku, do të thonë me dhon sadaka, me lip sevapet Allahu subhanahu wa taala me pasurinë e huaj. Gjithashtu do të thonë kjo është do të thonë këto shpërblime ose kjo vepër që dikush synon nëpërmjet asaj me fitu shpërblimet e Allahu subhanahu wa taala është e papranuar për arsye se për me sadakaja duhet të jetë, do të thonë, pasuria jote, të kesh forcë dhe të kesh zemërgjërsi dhe bujari që piparës tënde me u dhën të tjerëve. Kurse ata të cilët pasurinë e tyre kanë të fituar në mënyrë jo të ligjshme, e kanë të fituar, do me thonë, me haram, nuk është mundi dhe djersa e tyre, do thonë, ajo sadaka nuk pranohet. Ka dhe disa çështje tjera, po mendoj se më mirë është me përfundu me çkaq. Lutim Allahun subhanahu wa taala që të na kishte bërë të dobishme këto fjalë për neve dhe për juve. Lutim Allahun subhanahu wa taala që të na i pranoj veprat tona të mira dhe të gjejmë ato atë ditë kur do të dalim përpara Allahut të madhruar dhe të japim llogari. Walhamdulillahi rabbil alamin.